Ajo është e vdekur politikisht, deputetja e partisë socialiste zbulon kush e fundosi LSI-në. Deputetja e partisë socialiste, Ermonela Felej, u shpreh mbrëmjen e djeshme se LSI është politikisht e vdekur dhe se ata e vdiqën vetë vetën e tyre. Si që shpreh Felej, LSI është rritur në sajt të shfrytëzimit në mënyrë abuzive të pushteteve për shkak të aleancave me partinë demokratike dhe partinë socialiste. Besoj që politikisht ata e vdiqën vetë vetën e tyre, kanë mbijetuar në kurisë të dy partive të mëdha. Rrugës kanë ndodhur kompromise aleanca, por këto kanë qenë partitë e mëdha dhe shqiptarët, këto ndarje kanë. LSI është rritur në sajt të shfrytëzimit në mënyrë abuzive të pushteteve për shkak të aleancave me partinë demokratike dhe partinë socialiste, ka thënë Felej.